Se priti televotimin, nuk po ta priste televotimin, ishte gjë tjetër, doli para televotimit. Do i kthej legët mbrapa stop channel-it, tash të gjitha. Kur? Gjithë njerëzve që kanë votuar tha live Urbana do kthehen legët mbrapa. Kur del malli s'kart. Ne të ne i qoqë, s'po qesh kërë i thumi, këse legët mrapsh. Shuhe puna bled. Legët mrapsh. Legët mrapsh e të mirë, legët mrapsh. Kjo është destini televiziv, anaj. Doli plenzi legët mrapsh. Kjo është destini televiziv, e kupton se ishte bërë superfuqi Arbana edhe me ndonë të se i kontrolon të gjithë si prim, po. Nuk është puna ke, jo, nuk është puna vetë ke Arbana, ta shise dhe Arbana shkretu po... Se u bërë shkreta të copa? Puna është... Ajtë me... Po se... Mbejtë, mbejtë si? Të umarë... Si? Jo më e si, ajo të drejton emisionin, si? Buri sa ishë regjizori? Këshu është ku të ikën? Jo, po kemi një një muaj që themi që po u de, po ikën muti këshu për shalësh, po zduan ta dëgjojnë e ta kuptojnë, e kupton? Edhe filloj sot të derdhet, shu dhe po mba në era, e kupton? Në televizion. Ka ndodhur një tradhë kështu? Tashi në momentin që fut aty brenda. Oh, tani do bëjmë. Epa, do bëjmë analizë. Do bëjmë analizë. Në momentin që fut aty njerëzit brenda nuk i fut vetëm Arbana. O, oh, jetë mirë, lutem Tatara. Njerëzit aty brenda nuk i fut vetëm Arbana. Njerëzit aty brenda bien dakord janë bord ato, janë 100 njerëz aty, s'është një njeri. Në momentin që çoroditet dhe çuditet, një Shqipëri e tërë që thonë, si do fusni Bonën aty, sepse Bona njëhet për luhatje të humorit, njëhet po, për impulsivitet. Si që po Bona da Sara, po justifikon, po justifikon atë që pamën e tani. Po e në nëse... Jema, po bëja kanalist... Jo, je, kanal tjetër, s'ko... Po lërë, bëja kanalizën timin për atë që pamën. Po e kanalizën po shpet që të jasim gjithë, bëja në... Po, po më lini me folë të shi, unë... Ta maroj këtë që kam nisë, kam për thënë. Tani, si Bona, si Ertemjona, si Bledi që është një kokra taralakut, e kupton se a që është Bledi, mos prisni më shumë, unë e një shumë mirë. A që është, s'ka bërë në njërë debata i me njëri këshu. O, ka bërë në ironi dhe ka hëngër ca grushta. O, nuk kërse bëri kopilin, se u tregua kopil, komplet kopil, Bledi, Mane, u tregua komplet kopil. Tha unë po dal nga kjo loja sonte dhe po dola sonte, e di që më pret për jashta, sepse e di që pret për jashta, e ka luftu Luizin, e di popularitetin e Luizit, do dali pa loj, edhe do i thonë, jo, nuk bone, e ka luftu Luizin. Si karafil hyre, si karafil hyre, si karafil dole. Ja, tha dhe Luizin, nuk e ka luftu. Ora, i prinsit lojnë produksionit, do anaj, do, i prinsit lojnë produksionit, ka prinsit kënari, o të kuj kënari, i rinë të sotë. Ora, juve tani do flisti me gjakë zetë, po ta lërë të që të lërë të kasim, po ta marrë shkallën 5 minutë, po ti nuk të më kujton, o anaj, di, po bi më hyra, ma, po njëri me fëllë, edhe 4 minuta, ha më thoni që. E o mirë, se bëj pastaj analizën. Okej, okej, vazhdo, vazhdoni me këtë tuaj, okej. Po që e keni edhe te live-i që bëre më përpara aty e ka postuar Anajdi, e keni edhe aty për Franca, ta ndjekin diskutimin se e bëm një tip parashikimi para se të ndodhte, po ndodhi, kështu që e publiciteti tjetër ti e shisni. Jo, jo, po, si më pregatit për t'i dhënë temp tjetër, ti kurs tjetër, të thash, është delikate kjo tema, e kupton? Sara, fol da Sara, fol që t'japim gjithë nga i mendim, të japim gjithë mendimin tonë, se do t'japim statin, po t'u t'japë dhe unë. Bëri një lëvizje, Bledi bëri një lëvizje kopile, se kishtë shumë qartë që po të dilte i nominuar, si i nominuar, do dilte si legendë, dhe për jashtë do t'i thoshin qa ishe, edhe i pak popularitet që kishte, do ikte. Dhe kur pas që a i Bledi e ka sulmuarën atë Luizin, thash se thash anajde në mërë mend, kur thash që Bledi ka sulmu Luizin e ka bo që për jashtë pa hyrë aty mre. Pa hyrë aty mre. Aty ne disi pull, tigri u bo. A që është, a që ka kapacitetin, ju a kam thënë në live, a që ka tani të shiko, të ta temu një të qka tani. Da Sara, merat. Unë nuk kuptoj ato të dyja, Ertemionën, ta maraj. Unë nuk kuptoj Ertemionën edhe Bonën. Janë dy gra, do të maroj, sigurisht që do të maroj. A janë dy gra ato,
që kanë rrit të vetme kalamaj, që është sfida më e madhe e një gruaje në jetë 30 fëmijë vetëm. Edhe s'kan fuqi me përballoj lojë dhe bëjnë sikur u bë sfida madhe, presioni madh. Ma thoni ju tash, tash je qepa ç'a presioni madh është aty mrena që se përballojnë ata dhe janë me dhunë psikologjike. Big Brother nuk është e diell. Te e diella mund të bësh si njësh, dalësh aty të japësh argumentat, zihesh me Gracianon. Big Brother është gjë tjetër. Dhe ajo që unë po të them nuk doli sepse kishte hallse ato ditë apo jo nga shtëpia, po Blendi doli sepse e pa që në atë shtëpi nuk ishte faktor dhe nuk ka qenë asnjë moment faktor nga dita 1 deri në ditën kur doli. Ishim kush e di se çfarë do bëj Blendi, Blendi u zite me Oltën. Më kupton? Blendi me më të fortin e shtëpisë nuk u merrte dot, nuk ishte blyth. Dhe për këtë u tërosh. Bon marrë emisionin e vetë, gjas me shpërndau për thamën, edhe doli nga loja, kaq. Gjeti nuk ishte hatë se ditë e sonder, son mund të rezikota dhe kjarë, unë vetë. Gjeti, mane lepur, lepur, leprin ke barka, te barku, se thash, leprin ke barku, sa i vic, bled mane, kaq, pik, nëllë e diskutimi. Të është diska, gjithë që ndodhi, e këthen top channel i vjetë, hapa mrapa. Se do të thej legalitetë, do t'i japi gjithë atë që i ka marrë, dalin ca shifra me humbje. Do të prishin ju prishin skenarin që kishin për sot, do të çfarë do bëjnë si të vazhdojnë spektaklin. Do të thotë kutia e Oltës që zgjodhi tre persona, rrëzohet nominimi, nuk merret vesh si është Kiara me vota. Gjitha kjo është hap mrapa për Top Channel. Po dalim tek ajo që gjëja që thashun pak më përpara dhe është, kur thash është duket si aseksual, duket si njëri i cili nuk ka krijuar dot asnjë lloj afrimiteti dhe një lloj për çën faktor aty siç e the ti për gjatë gjithë këtyre ditëve. Ai Robi nuk ka ndërtuar dot një situatë që në çën moment. Pak, pak, Dora, Dasara mbarove ti. Ta fusi pak pak jetë mirë, se doli jetë mirë, u bëmë nerv. Po që ta japin gjithë mendimin e vetes se ja ka as folë. Në Bledin, Bledin, që me përpizje që bëri, me gjitha të paktën për mua, mua personalisht më këtë prisja, sepse gjithë pezmatimin që pati me Oltën, ai nuk po e menagjon të do të fare, s'po e menagjon të veten. Dhe lëre këtë të dalë me ndërë, mos të dalë me ndërë, ai nuk ka bërë asnjë ditë veten faktor, ai njëri që ka qenë kontradiktor jashtë dhe gjithmonë ka bërë zhurmë jashtë. Se kështu kur jem qeftas dhe i gjuan tjetrit dhe nuk e ke përballë ti bën vakia del. Kupton? Por në momentin që ke gjithë njerëzit aty dhe duhet të flasësh dhe duhet ndërtosh strategji me ata, kuptuam që Bledi është zero me gjushë. Orion, Orion, dip shkruaj çiket mirë te WhatsAppi të futet, më Orion. Okej. Okej. Që më bën shumë përshtypje e Valbona. Jam shumë e mërzitur me Valbonën dhe me këtë kartën e dhunimit, me këtë dhunë psikologjike. Pa lidhje parë, pa lidhje. Fjalën në e dëgjova minimalisht 10 herë sepse nuk di çfarë të thoshte, se un jam një nën, se ne nëna, se unë jam si një nën. Nuk mendoj që aty përveç Big Brother i duket edhe Big Mama, që i ka marrë, i ka dhënë ajo përsi për vetes detyrën për të bërë Big Mama e shtëpisë, domethënë, që njerëzit ta respektojnë dhe mos të luajnë dhe mos të krijojnë asnjë lloj diskomforti Valbonës, por për mua, siç e tha edhe Arban, rast aty dhunë një herë nuk ishte nga ana e Luizit. Po ajo nuk dinte si të përgjigjej. Ishte totalisht e paaft për t'ju përgjigjur. Po falitë fare më po don të justifikim. Kishte një mënyrë për të justifiku, por mos t'u marr me pjesën sepse votoi, pse i dha votën Oltës, filloi qandër më shumë u duk si viktimizim nga ana Bonës se sa e dhunuar, se s'kishte ne gjë në fund funit aty ore Big Brother është lloj psikologjike. Kush e duron, mirë, kush e duron, t'hapi derën dali. Nuk ka, pavarësisht aty nuk është se kishte dhunë psikologjike, se s'pash në një moment dhunë përveç pyetjes, njeriu që ti mendon se ke afër, duke qenë se ai u dosh nga maestri tani, është minimumi që mund t'i kërkoj bonus është ta di ore, për çfarë bëroi këtë gjë, sepse mua këtë maestër ma futi që e mora dhe e bëra faktor shtëpi. Po ma fut vetë tani, a mund ta di unë se ku jam? Është shumë e thjeshtë, ishte mos e normale. Ore bona qoftë se nuk kam ban dot presionin e shtëpisë, mos u fut në Big Brother bashkë me ne në shtëpi tjetër. Po, është e keruar. S'ma do ti, jo po se ma tha çuni im, ça çuni im, ku ka çuni aty çuni ka ju me fitu lojën, po ta thotë.
Por mua është egzistuar bona, e ka teatrë të pjesën e qarit, sepse nuk din të si të përgjigjej. Dhe gjithë është një lojë e saja, sepse nuk din të fare t'jep të një argument sakt. Dhe e ka votu. Dhuna, psikologjik është e tepër, se të pepim pak në qafë këture meshkë dhe më shumë... Me i pyti, dhun me i pyti. Pyti apse pse votove, ojtë në dhun. Ore, ndërsa për Bledin, Bledi e ka kap situatën sepse erdi nga jashtë dhe e di shumë mirë qa do të thoshte kjo që po bën ai. E tha bukur kjo Dora, Bledi vla, është mësu me fol me njerëzit ku njerëzit nuk janë prezent. Pra, është mësu ke trotuari, aty debatën nuk bën të do. Ore, me Gracianu, pre debat Bledi, edhe Arbër Çepani në shate, dikur që aji e ti se ti fitove Big Brother, i sot ju Big Brother për vete. Para 10 vjetë shata Arbër Çepani, ti e komunistë, ti yrem Big Brother, ti këshu e tjerë. Sot u bo Big Brotherist, nuk të? Falindejt. Ka bua si gjo, përve se ka dhonja dy opinione si opinionist, se ka mëndu se është këtë trotuari, edhe më rëpashin. 30 sekundë. Okej. Që për këtë Bledit jam më shgëndy komplet, sepse nuk tregoj gjithka që e ngriti në një kohë shumë të shkurtër, e tregoj që nuk është ai që me vërtet më duk në fillim. Shgëndim total. Që për këtë... E fitoj loja, po një follow po që alë pletën asë po të rizom YouTube. Si poqë, shpet ke poqë. Për temi, po një follow. Well.